Demokracia, kjo aspiratë e veprë e popullit, si fitore të parë shënon pluralizmin politik që përshpejtoi lëvizja studentore shqiptare. Pluralizmin politik e ligjëron Presidiumi i Kuvendit Popullor me dekretin për krijimin e organizatave dhe shoqatave politike. Në bazë të dekretit të Presidiumit të Kuvendit Popullor numër 7422 datë 17/12/1990 për krijimin e organizatave e shoqatave politike, tashmë në fushatën elektorale krahas subjekteve tjera përfshihen edhe katër partitë politike, siç është Partia Punës së Shqipërisë, Partia Demokratike, Partia Republikane dhe Partia Ekologjike. Të gjitha këto parti, si dhe subjekte tjera, kanë të drejtat barabarta, fillimisht për paraqitjen e kandidaturëve dhe pastaj vetë kuptohet edhe për deputetët në Kuvendin Popullor. Pluralizmi politik solli në skenën shqiptare parti e forca politike kundërshtare me idetë dhe programin e partisë në pushtet. Një tjetër ngjarje në jetën e vendit. Zgjedhjet e para për në Kuvendin Popullor të vendosura për të bërë më 10 shkurt 1991. Faza e parë e fushatës filloi me paraqitjen në popull të kandidatëve për deputet në Kuvendin Popullor nga Partia e Punës dhe subjektet e pavarura elektorale. Partitë e tjera opozitare nuk paraqiten kandidat për diskutim në popull. Bashkëbisedimi bëhet me frymën e debatit të lirë demokratik për të vërejtur se sa qëndron kandidatura e paraqitur. Ju paraqes kandidat për deputet në Kuvendin Popullor, shkrimtarin e njohur të vendit tonë, shokun Zia Mufti Qelë. Shoku Zia ka punuar në gazetën Puksiri, në revistën Nëntori, në gazetën Drita si kryeredaktori i saj, që nga vitin 1982, dhe sot është drejtor i shtëpisë botuese të Ligjes Shkrimtarëve dhe Artistëve të Shqipërisë. Me emër të Frontit Demokratik të Rrëfit, i propozoj zonës 231, shokun Ramazan Asim Gjuzi. Nuk u miratu kjoj, më miratu dhe i tjetër, ju kini vetëm, ju kini këshillim, ju dhe e vizët të punë. Shtëroj kandidaturë të subjektit të bashkime profesionale, Ismail Bogdan. Unë jam dakord që të tre kandidatët, për vetën time të miratohen. Komendimi që të tre kandidatura jënë të mushme që tjenë deputet. Tashi, unë mendoj që atë shok dhe partis, ne nuk e jofim nga afa. Që deputet për zonën tonë, imi një front të vështirë punë minera, në është e mushme Ismail Bagdoni. Po, unë kisha një mendim të ri, në vend ati i shkrimtar, jënë dakor që tjetë shoku Hasan Kenga, shef sektori i Krabës, i cili ju e njëri më mirë, se za unë, së unë 3 vjetë u bonë se vjetu. Shoku sunë ta që të zgjidhet, kam mendim që të zgjidhet Ismail Bogdani. Unë desha të di që rezultate kam punë si shtekë si sektori që është e kafja. Që rezultate? Se në radhë parë, popët i duen rezultatet e jo fjallë të mira. 2. Kryetari i këshirit bashkuar, ku është ai, që rezultate ka më konkretisht aty në punë ai, me ato probleme që ka pujtësia? Dhe e treta, Zia Qela si shkrimtar, cilat janë libat më me zërë që ka treqë opinionin shoqëror, dhe punë që bënë ai për të hetur akoma përpara. Unë votën të me jap Ismail Bogdani. Për deputet, propozoj një këtu nga sala. Edhe komendim, me që njofi shumë shokët tu, për shokët që ke i bala. Ne po të gjithemi njërit, të gjithemi njërit të nderuar, se do nga përfajsoj në Kuvendin Popullor. Unë për mendimi tim, me u përpërzua dhe për shokën, se ke parë. Pa marë që ju ka shumë kohë që ka ardhë, pa kohë, pra të kohë që ka ardhë, i ka vënë punës e shusi duhet. Partitë e opozitës shprehen publikisht opinionin për domosdoshmërinë e shtyrjes së datës së zgjedhjeve të reja për në Kuvendin Popullor. Në situatën e krijuar, që t'u jepej mundësi edhe partive të reja për të marrë pjesë me kandidatet e tyre për deputet në Kuvendin e Ri, zgjedhjet shtyhen për më datën 31 mars 1991. Ditët e fushatës elektorale drejt zgjedhjeve të para pluraliste rrjedhin përmes debateve politike mes partive. Secila parti synon të fitojë këtë betejë elektorale. Partia Demokratike e Shqipërisë mblidhet në aktivin e parë kombëtar elektoral.
Duke folur për kandidaturat e Partisë Demokratike, sekretari i Komitetit Drejtues të kësaj partie, Eduard Selami, tha: Janë kandidatët që do të luftojnë për Shqipëri. Janë kandidatët që mbajnë mbi vete një herazi vuajtjet dhe shpresat e këtij kombi. Kandidatët që janë zotuar të japin fund prapambetjes tronditse të vendit, të cilët zotohen që vendin e tyre, siç kanë ndërruar për herë shqiptarët e vërtet, ta shohin në Europë. Bashkë me ne, në këtë takim, janë mendjet dhe zemrat e gjithë shqiptarëve demokratë, kudo që ndodhen. Qëllimi im kryesor është realizimi sa më shpejt i demokracisë si hapi parë vendimtar për progresin kombëtar. Diskutantët në këtë aktiv u ndalën dhe zbërthyen disa probleme themelore të platformës elektorale të kësaj partie në fushën politike, ekonomike dhe sociale. Kryetari i Komisionit Elektoral, Arben Imami, paraqiti listën prej 250 kandidatësh për deputet me të cilët kjo parti do të marrë pjesë në këtë fushatë elektorale. Lista që paraqesim e kandidatëve partisë është krijuar nga forcat më të mira të Partisë Demokratike dhe përgjithsisht të popullit. Dega e Partisë Republikane Shqiptare për Tiranën paraqiti kandidatët dhe programin e saj për deputet. Ne si Degë Tirane, për caktimin e kandidatëve, jemi munduar që brenda kësaj kohe që kemi pasur mjaft të kufizuar në dispozicion, të punojmë për të arritur që të zgjedhim kandidat me të vërtet të denjë për partinë tonë, po dhe në përgjithësi për demokracinë në përgjithësi. Në zonën 205, që përfshin lagjet nr. 1, 2 dhe 3, ne propozojmë si kandidat për deputet në Kuvendin Popullor, shokun Ulvik Pustina. Partitë politike publikuan në shtypin e tyre programet dhe kandidatët për zgjedhjet e reja. Në ndrejtimin e kryetarit të tij, profesor Xhep Midani, mblidhet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, tashmë pluralist, i cili njihet me dokumentet e nevojshme ligjore për shpalljen e 250 zonat të zgjedhjeve. Zgjedhjet e para pluraliste të 31 marsit nga partitë ndryshme politike dhe organizatat e tjera politiko-shoqërore janë regjistruar deri në datën e përcaktuar 1074 kandidat për deputet. Pra dhe me mesatare i bjen që të kemi në çdo zonë elektorale më shumë se 4 kandidat, pavarësisht që shpërndarja është ndryshme nga zona në zonë. Gjë që flet qartë për zgjedhje me shumë kandidat, për zgjedhje me shumë përfaqësi nga partitë të ndryshme dhe subjekte tjera, pra për zgjedhje të vërteta pluraliste. Ndërmjet këtyre kandidatëve janë paraqitur edhe kandidatë pavarur dhe numri i tyre aktualisht është 17. Sidoqoftë, ky numër është numri i shpallur i kandidatëve, mund të ketë dhe lëvizje të vogla të këtij numri, meqense sipas ligjit lejohen edhe aty këtu ndonjë tërheqje për arsye të ndryshme. Kryesoria, meqense kjo datë e këtyre zgjedhjeve tepër të rëndësishme për të ardhmen e vendit tonë, kjo datë po afron, kryesoria është që e gjithë populli të shikojë me kujdes kandidatët për cilët do votojë. Dhe në mënyrë të veçantë të shikojë personalitetin e tyre, angazhimin e tyre për vetë popullin, për të ardhmen e vendit, seriozitetin e kandidatëve, ndeshmërinë e tyre, natyrisht edhe aftësitë, kapacitetin intelektual. Në këtë seminar jepen porositë të nevojshme për organet e pushtetit dhe komisionet e zgjedhjeve në zona e qendra votimi, që të vazhdojë puna për plotësimin e të gjitha detyrave ligjore, për mbushjen e fletëve të votimit, sigurimin e garancisë së plotë të zgjedhjeve në votim, për fshetsin dhe mënyrën e votimit dhe mbështetjen me bazën e nevojshme materiale.
Pushata elektorale vijon me konferenca shtypi në televizion të partive me gazetarët. Kryetari i Partisë Ekologjike, Namik Hoti, dhe antarët e komisionit nismëtar të kësaj partie zbërthejnë programin e saj dhe synimet me të cilat kjo parti vjen në zgjedhjet pluraliste. Përfaqësuesit e Partisë Republikane, kryetari i komisionit nismëtar Sabri Godo, sekretari i komisionit Vanjush Gambeta dhe Agim Sheu, me përgjigjen e tyre synojnë zbërthimin e platformës së parashtruar para elektoratit. Ata zbërthejnë alternativat që ofron Partia Republikane për zgjidhjen e problemit të tokës, të unitetit të popullit, emigracionit të papunësisë, si dhe qëndrimin ndaj ushtrisë, sindikatave të lira e familjes shqiptare. Konferencën televizive të shtypit, kryetari i Komitetit Drejtues të Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, doktor Gramos Pashko e Recep Uka, shtjelluan para gazetarve pjesë nga platforma elektorale e Partisë Demokratike, si dhe disa alternativa për transformimin e shoqërisë shqiptare në fushën politike, sociale dhe programin ekonomik. Përfaqësuesit e Partisë së Punës, sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Spiro Dede dhe shokët Ismail Leshi e Leontiev Çuçi në konferencën e shtypit qartësuan vizionin e Partisë së Punës për shoqërinë shqiptare, një vizion demokratik, bashkëkohor, për ta bërë Shqipërinë si Evropa duke ruajtur identitetin kombëtar. Zgjedhjeve të para demokratike, populli ynë përfshihet në vërbullën e një lufte të pazakont politike. Kryetari i Komisionit Nismëtar të Partisë Republikane, Sabri Godo, kandidat për deputet i kësaj partie, takohet me zgjedhësit e zonës elektorale nr. 3 të Beratit. Ai u bën të njohur platformën elektorale të kësaj partie dhe u përgjigjet zgjedhësve rreth alternativave që parashtron programi kësaj partie. Partisë Republikane për Tiranën paraqiti kandidatin për deputet, inxhinierin Fedor Kallexhiu. Kandidati për deputet i Partisë Demokratike, artisti i popullit Dimitër Anagnosti, bashkëbisedon me banorët e zonës elektorale numër 219 në kryeqytet, ku janë paraqitur kandidatura e tij. Zgjedhësit e zonës elektorale numër 209 në Tiranë takohet kandidati për deputet i Partisë Demokratike Arben Imami. Doktor Gramos Pashko bën takimin me zgjedhësit e zonës elektorale 237 në Vlorë. Kryetari i Komitetit Drejtues të Partisë Demokratike, doktor Sali Berisha, flet para elektoratit të zonës numër 34 të qytetit Kavajës. Zonja dhe zotri, vëllezër dhe motra, mlidhemi sot me gëzim të madh në qytetin tuaj, emrin të cilit
si kështjela demokracisë në Shqipëri ka kaluar trajet tëne dhe është bërë një ur në mbarë Europën e qytetruar. Kandidati për deputet, profesor doktor Recep Mejdani, në bisedë me banorët e Tiranës flet për mënyrat e organizimit të zgjedhjeve të 31 marsit. Ndalet në konceptimin e kuvendit të ri popullor, në përbërjen e tij, ku të jenë njerëzit me cilësi e virtyte të larta, me aftësi e kulturë bashkëkohore. Elektorati ynë pluralist dëgjon platformat elektorale të partive në bashkëbisedimet midis kandidatëve për deputet me zgjedhësit. Një bashkëbisedim i hapur i kryetarit të Këshillit Ministrave Fatos Nano me intelektualët dhe banorët e zonës 213, ku ai është propozuar si kandidat për deputet i Partisë Punës. Kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor dhe sekretari i parë i Partisë Punës, Shoku Ramizalia, kandidat për deputet i Partisë Punës dhe i Bashkimit të Rinisë, takohet e bashkëbisedon me zgjedhësit e zonës 218 në kryeqytet. Dashur shok dhe shoqe, motra dhe vlezër, kam ardhur të takohem e të bisedoj me ju, jo vetëm si kandidati me zgjedhësit, por si miq e shok, si që flasin e diskutojnë ata që duan sinqerisht të ndihmojnë njëri tjetrin për dobin e përgjithshme të shoqërisë. Edhe dy ditë kanë mbetur deri në votime. Është koha kur çdo qytetar duhet i drejtohet ndershmërisht vetëdijes së tij politike për të vendosur me logjikë, me zemër, për kë do të votojë. Konsiderojmë shenjë mirësjellje, unë dhe ngjëllushja, faktin që na jepet rasti që si bashkimi grave të Shqipërisë të paraqesim në radio-televizionin shqiptar programin tonë elektoral të parin. Sërish para ekranit të televizionit, partitë dhe subjektet elektorale shpalosin programet e tyre. Programi elektoral i bashkimit të grave synon zgjidhjen e problemeve social-kulturore shëndetësore të grave. Sonte në këtë emision përfaqësues të Frontit Demokratik do të përpiqemi të shtjellojmë disa pika të programit të kësaj organizate. Siç dihet, përvoja e pluralizmit politik tek ne është e re dhe vetë kuptoj që dhe përvoja e emisioneve të këtij karakteri është e re. Zgjidhje që zhvillojnë në kushtet reja të pluralizmit politik, në kushtet e përparimit të pandalshëm të procesit të demokratizimit, vjen si një subjekt politik elektoral i pavarë. Fronti Demokratik i Shqipërisë, si organizata më e gjerë e masave në kushtet e shoqërisë pluraliste, pozicionohet me programin për forcimin e unitetit mbar kombëtar të popullit, si dhe mbajtjen gjallë të ndjenjave të dashurisë e të lirisë së dheut. Në kuadrin e fushatës zgjedhjeve të 31 marsit, nëpërmjet kësaj bisede televizive, si përfaqësues të subjektit elektoral të bashkimeve profesionale të Shqipërisë, do të trajtojmë disa nga çështjet kryesore të programit tonë elektoral.
bashkimet profesionale, e reformuar nga Këshilli Sindikal, sjell mesazhin e ri të demokracisë sindikale me synimin për të mbrojtur të drejtat e interesat e punonjësve në bazë të një legjislacioni të ri të punës. Të nderuar teleshikues, zgjedhës dhe zgjedhëse, mirëmbrëma. Është një rast shumë i mirë për ne që nëpërmjet televizionit të prezantojmë programin elektoral të Bashkimit Rinis, të johim me pikpamjet dhe angazhimin ton si subjekt i pavarur elektoral. Është hera e parë për Bashkimin e Rinis, siç dihet, që merr pjesë me kandidatët e vet në një fushatë zgjedhjesh për në Kuvendin Popullor. Bashkimi i Rinis nuk e konsideron 31 marsin si fundi i këtij procesi. Përkundrazi, 31 marsi me rezultatin pozitiv që dëshirojmë të ketë, për mendimin ton hap vetëm portën në një rrugë të re, të vështirë dhe mjaft të ndërlikuar. Kjo organizatë pluraliste, jashtë synimeve partijake, ofron alternativën për të çelur hapësirë interesave dhe kërkesave të brezit të ri për të sotmen dhe për të ardhmen. Mirëmbrëma të dashur telespektues, miq, dashamirës dhe antarë të organizatës tonë politiko-shoqërore dhe kulturore Omonia, Bashkimi i Demokratik i Minoritetit Grek në Shqipëri. Urojmë që me bisedën tonë të ngjallim interesin tuaj dhe të na ndiqni me kujdes. Organizata jonë do t'i kushtoj rëndësi të madhe çështjeve të arsimit, kulturës, traditave, zakonove, pra të çdo gjëje që lidhet me identitetin kombëtar dhe zhvillimin e tij. Ne mendojmë se në këtë fush është bërë diçka, por jo gjithçka që duhet bërë, dhe aq më shumë ajo që është bërë ka sinuar më tepër fasadën dhe jo thelbin e gjërave. Në këtë emision televiziv do t'ju paraqesim shikuesve dhe mbar elektoratit të vendit programin e Partisë Agrare Shqiptare. Partia Agrare udhëhiqet në veprimtarinë e saj nga parime thellësisht demokratike. Ajo do të luftojë për realizimin e aspiratave më të mira demokratike, politike dhe ekonomike shoqërore të mbar popullit shqiptar. Qëllim më të lartë ka ruajtjen dhe forcimin e pavarësisë, suverenitetit dhe integritetit atdhelt, unitetit kombëtar, rritjen e mirëqenies përgjithshme dhe zhvillimin e fshatit shqiptar si domosdoshmëri imediate. Ekologjia si shkencë e gjithanshme synon në radhë të parë në mbrojtjen e bazave ekologjike të vendit. Në problemet ekologjike në radhë të parë bën pjesë respekti për jetën e njerëzit. Dhe së dyti, politika ekologjike nuk do të thotë gjë tjetër veçse një solidaritet social për realizimin e këtyre objektivave. Neve në programin tonë kemi parasigjitur një sër problemesh, ndër të cilat konkretisht për problemin ekologjik një rëndësi të veçantë marrin decentralizimet lidhur me ekonominë dhe me popullimin e qendrave të banuara. Duke patur si synim kryesor integrimin sa më shpejt të Shqipërisë në rrjedhën e zhvillimit evropian dhe ngritjen e nivelit ekonomik të familjes shqiptare, Partia Republikane ofron alternativat për të rikonstruktuar të gjithë ekonominë dhe shoqërinë shqiptare. Në programin tonë, temelore është independenca dhe suvereniteti atdheu. Sigurisht çdo kush mund të thotë se këto janë kërkesa që i ka çdo parti, të cilat nuk mund të kuptojnë shkëputura njëra nga tjetra. Sikur një nga këto drejta t'i cënohet njeriu, njeriu nuk mund të quhet i lirë. Ato janë të lidhura njëra me tjetrën. Nuk mund të kuptohet e drejta për banim, nëse nuk ekziston e drejta për të zgjedhur profesionin. Partia Republikane, duke patur bindjen e plotë se letërsia dhe artet janë të lidhura ngushtë me ndryshimet që ndodhin në jetën shoqërore, i kushton një vëmendje të veçantë edhe këtij problemi. Për këtë qëllim, synon drejt një arti të pa indoktrinuar,
larg çdo influence apo diktati partiak. Populli shqiptar është duke jetuar një nga periudhat më të vështira të jetës së tij. Pas 26 vjet diktature, rëndojmë të gjitha pasojat negative që sjell ajo. Destabilizimi politik, varfëria ekonomike dhe problemet e mprehta sociale. Në platformën e saj elektorale, Partia Demokratike paraqet alternativa për krijimin e një shteti juridik, për ballimin dhe kapërcimin sa më shpejt të krizës ekonomike dhe ndjekjen e një politike që synon parazitë sociale të shtetasve. Kjo do të jetë politike hapjes, politike integrimit me vendet tjera të Europës dhe të botës. Kështu që kjo politikë një është e në planin human, në planin është domosdoshme për të realizuar të drejta dhe lojit e individit, por shkojmë me tutje. Kjo politikë është jetike për zhvillimin e vendit. Si që fatë, edhe dy shokët parafolës, dy zëmit parafolës, Shqipëria unë bështet në tre parime, që ishin revolucioni mund të bëhet vetëm me dhunë, lufta e klasave është forca motore e shoqërisë, dhe prona e centralizuar, prona e shtetit duhet jetë vetëm formë e afirmimit të drejtave dhe të barazisë. Ne jemi kundër të trija këtyre parimeve. Ne jemi për rrugën paqësore, ne jemi për bashkimin dhe unitetin kombëtar, dhe ne jemi për pronën private si kusht për barazinë e njerëzve. Tashmë opinioni publik brenda vendit, por dhe jashtë, nëpërmjet bisedave, konferencave në televizion, në radio dhe në shtyp, është njohur me programet e partive të subjekteve të tjera. Në këtë kuadër hyn edhe biseda jonë e sontme. Me këtë rast, aq më shumë që në bisedë kemi shokun Fatos Nana, kryetar i qeverisë, ekspert tashmë i njohur në fushën e ekonomisë dhe të reformës ekonomike, dhe profesor Lufter Gjuvelin, specialist i mirë njohur i fushës së bujqësisë, dua të evidentoj për programin e Partisë së Punës së Shqipërisë tre momente. Ku dallon alternativa e programit politik të Partisë së Punës nga ajo e partive të tjera? Ku dallon kjo përtritje nga transformimet që shtrohen në tryezën politike të ditës? Partia e Punës nuk likuidon asgjë me dhunë. Ne nuk likuidojmë asgjë fizikisht, por kërkojmë që të gjithë bashku të gjejmë maturinë dhe gradualitetin e nevojshëm që gjithçka me vlerë, nga historia, nga tradita, nga kultura, nga psikologjia, nga trashëgimia materiale që kemi krijuar, të integrohet në rrugë të reja, në të cilat duhet ecim me sa më pak dhëmbje. Programi i Partisë Punës ka në themel pikërisht të skemë logjike, të transformimit të shoqërisë, të rinovimit tërësor të saj, por pa prekur vlerat bazë mbi të cilat jemi ulur. Kjo parti synon të ofroj popullit stabilizimin e shpejt të gjendjes, ripërtritjen e gjithanshme ekonomike, morale, për ndërtimin e një shoqërie të drejtë demokratike. Zgjedhjet e para pluraliste demokratike të popullit ton tërheqin vëmendjen e opinionit publik botëror e interesimin e organizmave ndërkombëtare. Për të ndjekur nga afër këto zgjedhje, si dhe për të vëzhguar e ndihmuar zhvillimin e tyre, janë ftuar delegacioni i Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropës, delegacioni parlamentar austriak, danez, francez, gjerman, çekoslovak, finlandez, kanadez, zviceran, norvegjez, suedez, anglez, turk, spanjoll, si dhe delegacioni grupit të Senatit Amerikan, kryesuar nga senatori Claiborne Pell, si dhe gazetarë të shumtë. Kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor, Ramiz Alia, takohet me delegacionet parlamentare që janë ftuar për të vëzhguar zgjedhjet e reja, e pasi i uron mirëseardhjen, u bën atyre ekspozen e zhvillimeve demokratike në Shqipëri. Në takimet me delegacionet parlamentare, e vëzhgues të huaj dhe korrespondent të shtypit botëror, kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor, Ramiz Alia, u foli për proceset e pakthyeshme demokratike që ka ndërmarrë Shqipëria për të futur në rrjedhën e zhvillimeve demokratike evropiane. Thank you.
takim të veçantë, kryetari i Presidiumit Kuvendit Popullor, Ramiz Alia, priti kryetarin e Komisionit të Politikës së Jashtme të Senatit Amerikan, senatorin Pell. Ata bashkë biseduan rreth marrëdhënieve diplomatike të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si dhe forcimin e lidhjeve e të bashkëpunimit mes dy vendeve. Duke vlerësuar zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri, senatori Pell tha se dita e zgjedhjeve është historike për popullin shqiptar. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, profesor doktor Recep Mejdani, në pritjen e dhënë përnder të delegacioneve parlamentare, u ndal në ligjin për zgjedhjet e nënvizoi se pavarësisht nga përmbajtja pluraliste e komisioneve, ato janë shtetërore dhe antarët e tyre përgjigjen penalisht për çdo shkelje të ligjit elektoral. Qendrën ndërkombëtare të shtypit, sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Punës, Ramiz Alia, u përgjigjet pyetjeve të gazetarëve vëzhguesve tuaj rreth platformës elektorale të Partisë Punës. Deri tashti rezulton që në tërësinë e tyre fushata elektorale është zhvilluar normalisht. Election campaign in its whole has had a normal development. Dhe të gjitha partitë politike dhe subjektet e ndryshme elektorale kanë patur mundësi të zhvillojnë veprimtarinë e tyre lirisht. Në qoftë se ka patur ndonjë rast të veçantë, të mos harrojmë që është e para herë që bëhen zgjedhje të këtij karakteri në Shqipëri. Prandaj edhe toleranca duhet të jetë më e madhe. A sense of tolerance should be greater. Nga të gjitha forcat. On the part of all the forces. Për sa i përket pyetjes së dytë. As regards your second question. Të çështjeve të koalicionit. The question of the coalition of political forces. Kjo u përket forcave politike që do të përfaqësohen në parlamentin shqiptar. The political parties who will be represented in the Albanian parliament. Unë personalisht uroj. And I personally wish. Atë që thash përpara. What I said before. Që të gjitha forcat të bashkëpunojnë për të mirën e popullit shqiptar, për lirinë dhe pavarësinë e atë tonë, për bashkimin e tërë popullit dhe të ardhmen e tij. Cela ne m'a jamais préoccupé, ne me préoccupe toujours pas. Për sa i përket çështjes të zhvillimit të vendit tonë, en ce qui concerne la question du développement de notre pays, unë mendoj se vendi ynë do të ecë në rrugën e zhvillimit dhe të reformimit të tij, në rrugën e demokratizimit, domethënë në këtë rrugë në të cilën ne kemi filluar, edhe do të ecim me vendosmëri përpara. Në konferencën e shtypit, delegacionet parlamentare dhe gazetarë të huaj të vendit, kryetari i Komitetit Drejtues të Partisë Demokratike, doktor Sali Berisha, flet rreth programit elektoral të kësaj partie. Mars 1991, dita e zgjedhjeve të para demokratike për një kuvend pluralist. Sot kanë pushuar debatet elektorale. Ora 6, zgjedhësit tashmë kanë vënë kandarin e mendimeve e të ndërgjegjes, alternativat elektorale të partive politike. Këto zgjedhje lejohet prania e vëzhguesve të huaj e vendas, përfaqësues të subjekteve elektorale, si dhe korrespondent të organeve të shtypit shqiptar e botëror.
Elektorati I mbar popullor dhe subjektet elektorale angazhohen për të garantuar zgjedhje të përgjithshme, të barabarta, të drejtë për drejta e të fsheta, të bazuar në vullnetin e lirë të zgjedhësve. Këto zgjedhje të para pluraliste në Shqipëri shënuan një nga pikat kulmore të zhvillimit të proceseve të pakthyeshme demokratike. Ato janë një hap drejt kuvendit të parë pluralist shqiptar. Kryetari I Komisionit Politikës së Jashtme të Senatit Amerikan, senatori Klimburn Bell. That is an exciting day. Kjo është një ditë shumë historike dhe shumë emocionuese. This is the first polling place I've seen. Kjo është e para që kemi parë ne sot, deri tani e para qendër votimi. And I hope they all run as smoothly and well as this. Dhe shpresoj që të gjitha të shkojnë po kaq mirë, domethënë në të gjitha qendrat e votimit sakto. Kryetari I delegacionit të Asamblesë Parlamentare të Këshillit Evropian, Zonja Cornet. Mendimi im dhe I kolegëve të mi parlamentarë është se në përgjithësi zgjedhjet u zhvilluan të lira e demokratike. E theksoj që zgjedhjet ishin shumë të lira dhe rezultatet e tyre duhet të pranohen nga të gjithë partitë politike. Et on a parlé à tout le monde, et tout le monde était très ouvert. On n'a pas rencontré de gens qui nous auraient dit, écoutez, on ne peut pas parler, on a peur, etc. Non. Non, moi j'ai le sentiment que c'était très bien organisé, et je remercie le gouvernement de nous avoir invités, et nous sommes venus pour observer, pour dire notre sentiment de ce que nous avons vu, et voilà ce que nous avons fait ici dans cette conférence. Gazetari I radios dhe I televizionit sovjetik, Viktor Nagin. Ну, за это короткое время, вот за эти 2 часа, мы сумели посетить несколько избирательных участков. Për këtë kohë të shkurtër, ne vizituam disa qendra votimi. Biseduam me antarët e komisioneve të votimit, që kanë qenë edhe më parë antarë të komisioneve të tilla. Dhe I pyetëm, a ka ndryshim puna e tanishme me ato të zgjedhjeve të mëparshme? E ata na thanë, që sigurisht që ka, sepse komisionet sot janë pluraliste. Избирательную комиссию входят представители не только албанской партии труда, но и других оппозиционных партий. И они будут участвовать и в подсчете голосов. То есть это показатель того, что мы жизнь в Албании, которая... Антари парламентит европеан Зоти Панеля. Sono nella delegazione dei deputati del Parlamento Europeo. Antari delegazioni sono deputati del Parlamento Europeo. Ma sono anche appunto italiano, rappresentante italiano e del Partito Radicale. Ma del resto italiano, il Partito Radicale e poi sono tra gli italiani del Partito Nazionale. Quanti stati me canna? No. Chi andrà a votare? Voi avete visto già delle centri di votazione, che è il vostro impressione? Limitatamente a Tirana, ovviamente. Tani per tani che mi parla di Tirana. Ho una impressione nettamente positiva. Kam përshtypjen krejtësisht pozitive. Anche per l'atmosfera. Edhe per atmosfera. Perché sicuramente a livello tecnico delle difficoltà vi sono. Nga pikpamje teknike ka vështirësi. È un modo nuovo di votare. Është një mënyrë e re votimi. Ma credo che l'atmosfera non di tensione, ma quasi di festa. Sicuramente ci sarà qua e là qualcosa che non andrà. Ma la mia impressione, ripeto, la mia impressione è nettamente positiva. Pour ce que j'en ai vu, le secret du vote est respecté. Nga ato çfarë vëzhgova unë, them se fshehtësia e votimit u respektua. Ligji u respektua me korrektësi, edhe pse më ngjalli kureshtje. Më duket interesant se ata njerëz që nuk janë të regjistruar në këtë qendër votimi, vinë këtu me një dokument posaçëm. I pyeta në një qendër votimi nëse kishin ndonjë problem dhe më përgjigjen se tani për tani gjithçka është normale. Gjithashtu edhe ne vlerësojmë të saktë mendim të shprehur prej tyre.
opinión entre los miembros del colegio y por el momento lo vemos todo normal. Të pranë kemi zotin Carlos, një gazetar nga Portugalia, i cili ka ardhur bashkë me shumë gazetarë të tjerë për të marrë pjesë në zgjedhjet e parapluraliste në Shqipëri. Zoti Carlos, megjithëse është pak herët, ora 10 e mëngjesit, si i shikoni këto zgjedhje të para në Shqipëri? Bon, d'après ce que j'ai vu jusqu'à présent, tout me semble. Si pas asaj që kam mundur të shoh unë deri tani, gjithçka më duket më së korrekte. Kam përshtypjen që procesi demokratik është akoma shumë i vështirë dhe këto zgjedhje janë hapat e parë në procesin që do të jetë i gjatë dhe i vështirë. So, about 25 points, 25 zones. Deri në vëzhgimin në 25% të zonave, unë dua të them se çdo gjë është në rregull. Ne kemi të dhëna për probleme si në qendrën e votimit numër 24, prandaj ne duhet të presim faktet përfundimtare. We must wait for the concrete facts, and only in this moment I can say that all was okay. What I saw, it was okay only in zona 27.2 was problems. And we are also waiting for the facts. People said that in this zona was people which votes also in the other points. Ora 20. Votimi shpallet i mbyllur dhe vjen çasti i hapjes së kutisë së votimit. Gjatë numërimit të votave ndodhen vëzhgues të huaj e përfaqësues të subjekteve elektorale e të shtypit. Po lexojmë njoftimin që do miratoj Komisioni Qendror për turin e parë të zgjedhjeve të zhvilluara në 31 mars të vitit 1991 për deputetët e Kuvendit Popullor. Njoftim për rezultatet e zgjedhjeve të 31 marsit 1991 për deputetët e Kuvendit Popullor. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për deputetët e Kuvendit Popullor në mbledhjen e tij të datës 2/4/1991 pasi shqyrtoi me kujdes dokumentet e komisioneve të zgjedhjeve të zonave dhe pasi gjeti ato të sakta të plota në përputhje me ligjin për zgjedhjet, njofton se për zgjedhjet e 31 marsit 1991 janë regjistruar 1.977.516 zgjedhës në 5.480 qendra votimi. Morën pjesë në votime 1.956.139 zgjedhës baras me 98.9% e tyre. Nga shqyrtimi i dokumenteve të zgjedhjeve, rezulton se janë zgjedhur me votim të lirë dhe me vullnetin e popullit për deputet të Kuvendit Popullor në turën e parë të zgjedhjeve 231 shok e shoqe. Rezultati si pas subjekteve elektorale është Partia e Punës nga 243 zona zgjedhje ka fituar në 162 zona baras me 64.8% kundrejt zonave të përgjithshme, do më thënë kundrejt 250 zona. Në 21 zona, kandidatët e Partisë Punës kanë qenë përbashkët me Frontin Demokratik, Bashkimin e Rinis, Bashkimit Profesionale ose Bashkimin e Gratë. Partia Demokratike, nga 250 zona zgjedhje, ka fituar në 65 zona, baras me 26%. Organizata Omonia, nga 5 zona zgjedhje, ka fituar në 3 zona. Komiteti i Veteranëve, nga 6 zona zgjedhje, ka fituar në 1 zonë zgjedhje. Zgjedhjet në zonën tonë, numër 166, u shtynë pasi me datë 28 mars 1991, me nga të dyja partit subjektet, si Partia Republikane dhe Partia Demokratike, nga dërguan zyrtarisht të rreqen e dy kandidaturave. Dhe në mështetit të nenit 22, komisioni masi e pa që është me një kandidatur nuk mund të zhvillohet zgjedhje, e shtu këta pat për në datë 7 prill. Qfar është duja partit të rreqen? Në, si pas dokumentarë që disponojme, nuk ka asnjë argument apo motivacion për shtyrjen për të rreqen e kandidaturave në këto dy subjekte. Të shi edhe unë si antar i këti komisionit të zonës në 166 dhe si përfaqësues i Partisë Demokratike, jam plotësisht dakord me dokumentacionin që disponon ky komision për tërheqjen e dy kandidaturat Partisë Demokratike dhe Partisë Republikane si nga subjekte dhe ashtu edhe nga vetë personat. Pa asnjë lloj motivacioni ato i tërheqin këto kandidatura. Në 14 zona elektorale, zgjedhjet u përsëritën në turin e dytë
sepse asnjëri nga kandidatët nuk ka fituar shumicën e duhur të votave. Zgjedhjet e para pluraliste në Shqipëri janë hapa drejt një demokracie parlamentare dhe kuvendit të parë pluralist. Prill, filloi jetën e vet kuvendi I parë pluralist shqiptar. Në këtë seancë nuk merr pjesë grupi I deputetëve të Partisë Demokratike. Shok dhe shoqe deputet. I ngarkuar nga deputetët e një grupi të deputetëve më të moshuar e deklaroi të hapur dhe I uroj punime të mbarë e të frytshme sesionit të parë të legjislatorës të 12 të kuvendit popullor. Është nder I madh për mua që nga tribuna e lartë, me bindjen se shpreh edhe dëshirën tuaj, të falenderoj me gjithë zemër popullin ton të mrekullueshëm. Deputeti Femi Abdiu propozoi komisionin e verifikimit të mandateve. Në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, zoti Neritan Ceka lexon deklaratën. Nderuar zonja dhe zotëri. Grupi parlamentar I Partisë Demokratike, duke shprehur vullnetin e zgjedhjeve të tij që përbëjnë 40% të elektoratit shqiptar, qëndron në mendimin për nevojën e shtyrjes së mbledhjes së kuvendit popullor deri në përcaktimin e fajtorëve për vrasjen e 4 personave dhe plagosjen e 50 të tjerëve në qytetin e Shkodrës. Ashtu si gjithë populli shqiptar, ky grup e priste hapjen e punimeve të kuvendit pluralist si ngjarjen më të madhe për vendosjen e demokracisë në vendin tonë. Masakra e Shkodrës e realizuar nga forcat e errëta në pushtet jo vetëm goditi rënd popullatën paqësore të këtij qyteti, por krijoi edhe një atmosferë pasigurie dhe tensioni në të cilën nuk mund të zhvillohen më tej veprimtaritë demokratike. Për këtë arsye, qetjen dhe dënimin e shkaktarëve të vrasjeve politike të Shkodrës ne quajmë garancinë më elementare për zhvillimin normal të punës së parlamentit pluralist dhe për ndërprerjen e terrorit politik. Pasi e lexon deklaratën e Partisë Demokratike, deputeti Neritan Ceka largohet nga salla. Deputetët e Partisë së Punës theksuan se grupi parlamentar I opozitës duhet të marrë pjesë në kuvendin popullor, pasi ai është tribuna më e lartë ku mund të kërkohet e të zgjidhet realizimi kërkesës së popullit të Shkodrës për të gjetur e dënuar fajtorët e masakrës së 2 prillit. Për këtë, kuvendi I shtyu punimet 2 ditë. Prill. Rifillon punimet sesioni I parë I legjislaturës së 12 të Kuvendit Popullor, ku marrin pjesë deputetët e Partisë Punës, të Partisë Demokratike, të Organizatës së Omonias dhe Komitetit Kombëtar të Veteranëve. Në këtë seancë, deputetët miratuan komisionin e mandateve. Deputetët e Partisë Demokratike nderuan me 1 minutë heshtje të rënët në ngjarjet e Shkodrës. Thank you.
Filluan debatet rreth raportit të Komisionit të Verifikimit të Mandateve të Deputetëve, e pas debatimit u arrit në konsensus që për mandatet e deputetëve të zonave 63, 66, 67, 105, 134 të votojë veç e veç. Pasi pati mendime nga deputetet e opozitës se në këto zona janë vëritur shkelje të ligjës. Betohem për nderin tim dhe për nderin e popullit tim, se do të krijej me ndërgjegje detyrën si deputeti popullit në Kuvendin Popullor. Do të përfaqësoj drejtësisht popullit. Do të mbroj me vendosmëri pushtetin e tij, rendin kushtetues dhe ligjshmërinë e shtetit juridik, lirinë e pavarësinë e vendit, të drejtat dhe liritë themelore të individit, dhe do të punoj me të gjitha fuqitë mia për zhvillimin e begatimin e adheut, për përmbushjen e aspiratave të ligjshme dhe të drejtave të pamohshme të komit shqiptar. Betohem. Betohem. Pastaj u kaluan në procedurën e zgjedhjeve së kryesisë së kuvendit. Deputetët e grupeve parlamentare debatuan rreth kandidaturës së deputetit Kastriot Islami, që u propozua për kryetar të kryesisë së kuvendit popullor. Shumica e deputetëve të Partisë Demokratike që diskutuan nuk ishin dakord me kandidaturën e tij. Deputetët e Partisë Punës mbështetën kandidaturën e paraqitur duke vënë në dukje cilësitë pozitive të tij, si kulturën e tij. Pas diskutimesh e debatesh rreth kandidaturave për përbërjen e kryesisë së kuvendit popullor, me shumicë votash, deputetët e grupeve parlamentare miratuan kryetar të kryesisë së kuvendit popullor, Kastriot Islamin, dhe nën kryetar Aleksandër Meksin e Lush Përpalin. Deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, të Partisë Punës e të organizatës së Omonias debatuan rreth ngjarjes së 2 prillit në qytetin e Shkodrës dhe kërkuan që sa më parë të zbulohen shkaqet dhe shkaktarët. Ata propozuan krijimin e një komisioni parlamentar për të informuar Kuvendin rreth ngjarjeve të 2 prillit në Shkodër, i cili u miratua nga deputetët. Megjithëse ishte arritur në konsensus për rendin e ditës, pati debate të shumta për radhën e marrjes në shqyrtim të problemeve. Deputetët e Partisë Demokratike këmbgulin që të përfundojnë hetimet rreth shkaktarëve të ngjarjeve të Shkodrës e pastaj të krijohet qeveria. Mbështet propozimi i bërë nga deputetët Shaqie Vuka, Neritan Ceka e Sali Berisha, që të vazhdohet me rendin e ditës të propozuar në projekt dhe her pasere Komisioni i Posaçëm Parlamentar të informoj Kuvendin për ecurin e hetimeve për ngjarjet e 2 prillit. Ndërko, u miratua propozimi që Kuvendit i bëjthirje popullit të Shkodrës për qetësi e urtësi, si dhe duke siguruar atë se do të përshpejtojnë hetimet rreth kësaj ngjarje. Në Kuvend u bën debate të shumta rreth pikës së parë të rendit të ditës, miratimi në parim i projekt kushtetutës.
dhe u arrit në konsensus se në qofë se nuk arrijet një mirëkuptim tjetër, atëherë të përdoret mekanizmi I votimit. Në përfundim të debateve, me shumicë votash u miratuar shtyrja e punimeve të kuvendit për një javë, me qëllim që deputetët të kenë mundësi të njohin e të studiojnë projekt kushtetutën e paraqitur. Pas një javë ndërprerje të punimeve, Kuvendi rifillon seancën me debatimet e deputetëve të grupeve parlamentare rreth projekt kushtetutës. Debatet e deputetëve të grupeve parlamentare rreth projekt kushtetutës së paraqitur u grupuan në dy qendrime. Grupi parlamentar I Partisë Punës dhe të organizatës së Omonias shfaqën mendimin që projekt kushtetuta të miratohet në parim. Deputeti Ismail Leshi, mbështetur nga deputetet e tjerë të Partisë Punës, argumentuan se për kushtet në të cilat zhvillohet jeta politike shoqërore e vendit, është e nevojshme miratimi në parim I projekt kushtetutës, duke e quajtur si një akt provizor dhe më pas, projekt kushtetuta të miratohet përfundimisht në një sesion tjetër të kuvendit popullor. Duke debatuar, deputetet e Partisë Demokratike shfaqën mendimin për të patur një paket ligjesh me qëllim që të zhbllokohet funksionimi normal I shtetit ligjor. Ata shprehen mendimin që të hartohet një projekt kushtetutë re, për të cilën të ngrihet një komision pluralist parlamentar, ku të marrin pjesë edhe forcat politike që sot nuk përfaqësohen në parlament. Pati edhe diskutime deputetësh që nuk sollën asgjë racionale për këtë pikë të rendit të ditës. Në fund, u miratua propozimi që të jetë paketë ligjesh kushtetuese. Pas pushimit të seancës, në emër të komisionit posaçëm, kryetari Alia Lushani raporton. Njoftim për punën e bërë nga komisioni posaçëm parlamentar, I ngarkuar nga kuvendi popullor, për të ndjekur ecurinë e hetimeve rreth ngjarjeve të Shkodrës të datës 1 dhe 2 prill 1991. Duke e ndier përgjegjësinë e madhe, si dhe domosdoshmërinë e sqarimit sa më parë të kuvendit popullor, dhe të mbar opinionit publik të Shkodrës dhe të mbar vendit, komisioni posaçëm parlamentar e zhvilloj veprimtarinë e tij në frymën e mirëkuptimit dhe të unitetit të plot mes anëtarëve të tij. Në vijim, jepen masat e propozuara nga Komisioni Posaçëm Parlamentar për përshpejtimin e ecurisë së hetimeve të ngjarjes së Shkodrës. Përsëri deputetët debatojnë rreth materialit të paraqitur nga ky komision për ngjarjet e Shkodrës me piksynimin për të hedhur dritë rreth zbulimit të shkaktarëve. Dispozita të përgjithshme. Neni 1. Shqipëria është republik parlamentare. Sovraniteti kombëtar buron nga populli dhe I përket atij. Ka vërejtje? Në mendimet që shfaqin deputetët e grupeve parlamentare rreth projektit kushtetutës, I bashkonte preokupacioni për të miratuar ligje që të rezistojnë kohës. Pati mirëkuptim për të përdorur konsensusin dhe sa më rrallë mekanizmin e votës. Pas një debatimi konstruktiv dhe pasi u dëgjua dhe mendimi juristëve për çdo nen të projekt kushtetutës, deputetët miratuan ligjin për dispozitat kryesore të kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Me kërkesën e deputetëve të grupeve parlamentare të cilët janë të shqetësuar për ngjarjet e dhimbshme të Shkodrës dhe për zgjidhjen e shpejtë dhe të drejtë të hetimeve, e informojnë kuvendin Ministri I Ruajtjes së Rendit Publik, Gramoz Ruçi, I cili dha disa sqarime rreth veprimeve të forcave të rendit në ngjarje tragjike që ndodhën në qytetin e Shkodrës.
Për të sqaruar kontrollin ligjor të procedurës së hetimeve, e mori fjalën prokurori I përgjithshëm Rapi Mino. Kryetari I hetusisë përgjithshme Kemal Lame foli për punën e kryer nga hetusia. Me pyetjet e shumta e debatimet e gjalla, deputetët kërkuan sqarimin nga organet përkatëse për ecurinë e hetimeve dhe kërkuan për shpejtimin e gjetjes së shkaktarëve të masakrës së 2 prillit. Në seancën tjetër e merr fjalën deputeti Xhelil Gjoni, I cili propozon kandidaturën e presidentit. Nderuar deputet, I nderuar kryetar, është një privilegj I veçantë për mua që në emër të mos të 30 deputetëve të këtij parlamenti të paraqes propozimin tonë për vendin e presidentit të Republikës. E kam përndere kënaqësi që në emër tyre të ftoj parlamentin për zgjedhur në këtë detyrë me përgjegjësi historike shokun Ramiz Alia. Shoku Ramiz sot është personaliteti politik më I quajtur I vendit tonë. Ai gëzon një popularitet pa diskutueshëm brenda vendit dhe një afirmim të gjerë në shkallën ndërkombëtare. Pas propozimit të kandidatit tjetër për president, Namik Dokle, deputetët debatojnë rreth kandidaturave të paraqitura. Partia Demokratike nuk paraqiti kandidat për postin e presidentit të Republikës. Shumica e deputetëve të kësaj partie nuk ishin dakord me kandidaturën e Ramiz Alis për president dhe theksuan përgjegjësinë e tij për gjendjen e rëndë ekonomike dhe sociale të vendit. Ata e fajsuan Ramiz Alin për përgjegjësinë që mban për politikën e dështuar që e solli popullin dhe vendin në këtë krizë ekonomike dhe besimi, si dhe dështimet e politikës së regjimit monist. Gjithashtu, deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike e ngritën zërin me forcë për veprimet e vonuara të gabuara, për mosmarrjen e masave në kohën e dur, për të ndaluar ekseset në qytetet ndryshme të vendit. Duke debatuar me këto mendime të opozitës në parlament, deputetët e Partisë Punës në diskutimet e tyre vënë në duke cilësit që sintetizon figura e Ramiz Alis. Ata theksuan rolin e tij në zhvillimin e proceseve të pakthyeshme demokratike, si dhe kontributin e Ramiz Alis për të shmangur konfrontimet e mundshme me forcave të ndryshme kundërshtare, si dhe për të kaluar me sa më pak dhëmbje këtë periudhë tranzicioni që po përjeton populli ynë në rrugën drejt vendosjes së shtetit ligjor dhe kalimit në ekonominë e tregut. Pastaj u kaluan në votim. E vlefshme për Ramiz Alin. E vlefshme për Ramiz Alin. E vlefshme për Ramiz Alin. Komisioni I votimit I ngritur në sesionin e parë të legjislaturës së 12 të Kuvendit Popullor, në përfundim të votimit që u bë për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Shqipërisë, pasi hapi kutinë e votimit dhe numëroi 1 për 1 votat, vërën se morën pjesë në votim 245 deputet ose 98% e deputetëve të Kuvendit Popullor. U gjetën të vlefshme 174 vota. Nga këto 172 vota ose 68.8% të gjithë deputetëve janë pro kandidatit për president Ramiz Alis. Kryetari I Kryesisë së Kuvendit Popullor, Kastriot Islami, fton presidentin e Republikës Ramiz Alin. Betohem solemnisht në nderin tim për besnikrinë ndaj popullit dhe atdheut, ndaj idealeve të lirisë dhe të përparimit, të pavarësisë dhe pa prekshmërisë toksore të Shqipërisë. Betohem të respektoj kushtetutën dhe ligjet e vendit tim, të mbroj e zhvilloj demokracinë, liritë e të drejtat e njeriut
dhe të plotësoj me vullnet e ndërgjegje të gjitha detyrat si president I Republikës së Shqipërisë. Betohem. Të nderuar deputet, zotrinj të trupit diplomatik, të dashur miq e të ftuar. Kuvendi popullor më ngarkoi një detyrë me përgjegjësi shumë të madhe për para popullit e Atdheut, për para kushtetutës e shtetit. Për këtë ju faleminderit. Besimi juaj më obligon që udhëhequr kurdoherë nga intereset e shenjtë të popullit, të kushtoj kësaj detyre sublime të gjitha energjitë e mia, të vënë shërbim të Atdheut, çdo gjë të vlefshme që mund të ketë në personin tim, të sakrifikoj edhe jetën po ta lyp nevoja për të mirën e mbarësin e ti. Fryma e bashkëpunimit, e dialogut tolerant pluralist, si dhe konsensusit mes të tëra forcave politike në kuvend, kanë reflekse pozitive në gjithë jetën politike dhe sociale të Shqipërisë. Në emër të Komisionit Posaçëm Parlamentar për ndjekjen e hetimeve të ngjarjes së dy pritjeve në Shkodër, deputeti Ali Alushani informon. Konkluzione të Komisionit Posaçëm Parlamentar dhe masat I propozon për të ndjekur ecurinë e hetimeve rreth ngjarjeve të Shkodrës të datës 1-2 prill 1991. Komisioni Posaçëm Parlamentar, në vijim të njoftimit datës 25/4/1991, sipas detyrës së lënë nga Parlamenti dhe në përgjigje të pyetjeve dhe shqetësimeve të deputetëve dhe të shumë kolektivave dhe personave të tjerë në të gjithë vendin, paraqet disa konkluzione dhe propozime për ngjarjen e Shkodrës. Deputetët diskutuan gjatë me frymë debati dhe shqetësimi të madh për përfundimin sa më shpejt të hetimeve dhe për gjetjen e fajtorëve të kësaj masakre. Shumë nga deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nëpërmjet diskutimeve të tyre bën vërejtje rreth raportit paraqitur nga Komisioni Posaçëm. Ata kritikuan ngadalësinë e punës së këtij komisioni si dhe të rroqën vëmendjen për mos ndikimin e duhur të tij ndaj organeve kompetente që merren me hetimin e ngjarjeve të Shkodrës. Të tre grupet parlamentare të kuvendit insistuan me forcë që ngjarja e dy prillit të ndriçohet gjerë në fund dhe shkaktarët të mbajnë përgjegjësinë e duhur para ligjit. Deputetët miratuan propozimin për shkarkimin nga detyra të prokurorit të përgjithshëm Rapi Mino dhe të kryetarit të tusisë përgjithshme Qemal Lame. Deputetët e kuvendit të parë pluralist shqiptar gjatë debatimeve bëjnë përpjekje që përmes një dialogu tolerant të arrijnë një mirëkuptim duke manifestuar dëshirën për një bashkëpunim. Kryetari Këshillit Ministrave Fatos Nano paraqet platformën e qeverisë së re dhe përbërjen e saj. Të nderuar deputet, seanca e sotme shënon një hap të ri të rëndësishëm në zhvillimin e punimeve të këtij kuvendi të parë pluralist. Nevoja e rifillimit mbi baza të reja të veprimtarisë së pushtetit ekzekutiv nga qendra deri në bazë është urgjente në kushtet e sotme të vështirësive të mëdha ekonomike, të paqëndrueshmërisë së rendit publik e të lëkundjes besimit njerëzve për të ardhmen e vendit. Bashkëpunimi I gjitha forcave politike, brenda dhe jashtë parlamentit, për kapërcimin e kësaj situate të rëndë, për stabilizimin e zhvillimeve demokratike dhe për intensifikimin e marrëdhënieve me botën, është bërë imperativ I ditës. Programi I qeverisë mbështetet në dy objektiva kryesorë, realizimi I cilëve do synohet të arrihet me masa të gërshetuara. Së pari, të ndërpritet rënja e ekonomisë dhe të futet ajo në rrjedhën e stabilizimit. Kjo do të synohet të arrihet përmes masash të tilla si nxitja e interesimit material të punonjësve me anë të rritjes pagave të pjesëmarrjes në fitime,
mbi bazën e shtimit prodhimit, sigurimit të fondit nevojshëm të mallrave të konsumit e të lëndëve të para dhe shfrytëzimit më intensiv të pasurive natyrore e njerëzore që ka vendi. Së dyti, të kryhet kalimi gradual dhe i plot në ekonominë e tregut, ku të bashkëjetojnë e konkurrojnë të gjitha format e pronës, duke u harmonizuar me rolin rregullues e kontrollues të shtetit. Thelbi i masave të reformës është privatizimi i ekonomisë dhe garantimi ligjor e praktik i iniciativës sipërmarrëse të gjitha subjekteve. Më poshtë kryeministri Fatos Nano vazhdoi. Mbi bazën e pëlqimit presidentit, ju paraqes përbërjen e qeverisë së re, e cila përfshin edhe disa dikastere të reja që lidhen me nevojat e riorganizimit që burojnë nga reformat juridike dhe ekonomike që kemi ndërmarrë. Në vijim, kryeministri vuri theksin në problemet që kërkojnë zgjidhje të ngushtme për të siguruar stabilitetin ekonomik dhe të rendit publik dhe për të garantuar zhvillimin e demokratizimit. Pastaj, ai komunikoi përbërjen e qeverisë së re. Në fund, deputetët bën pyetje për përbërjen dhe strukturën e qeverisë. Pas pushimit, në seancën tjetër, kryeministri ju dha përgjigje pyetjeve të deputetëve të paraqitura me shkrim. Në vijim, filluan diskutimet me frymë debati rreth platformës së qeverisë së re. Deputetët e Partisë Demokratike e kundërshtuan alternativën ekonomike të kësaj qeverie. Ata nuk ja dhanë votbesimin qeverisë së Fatos Nanos. Ajo fitoi votbesimin me 2/3 e votave të kuvendit. Gjendja tepërshqetësuese politike, ekonomike e sociale e vendit vazhdon të keqësohet dita ditës për shkak të grevës së përgjithshme të punonjësve, të grevës së urisë të minatorëve të Valiasit e të punëtorëve të tjerë, si reagim ndaj mosplotësimit të 15 kërkesave të paraqitura ndaj qeverisë së Fatos Nanos. Në kuadrin e diskutimit që po bën parlamenti për situatën në vend, dëshiroj të them edhe unë disa mendime. Nuk ka dyshim dhe është e tepër të komentoj se gjendja është shumë e rëndë. Këtë thuaj se të gjithë oratorët e theksuan. Fakti është që në jetën tonë të përditshme çdo gjë po politizohet. Gjë që pa dyshim qonë drejt acarimeve, drejt rritjes tensioneve, pra edhe konfrontimeve të ndryshme. Të nderuar deputet, mbas konsultimeve të partive politike dhe pjesëmarrjes në këto konsultime të kryesisë së bashkimeve të sindikatëve të pavarur të Shqipërisë, po ju lexojmë njoftimin e mëposhtëm. Partitë politike, në mbledhjen e datës 3/6/1991, rënë dakord. 1. Qeveria t'i japë heqjen. 2. T'i sugjerohet Presidentit të Republikës së Shqipërisë kryeministri i ri i propozuar nga Partia e Punës, i cili në bashkëpunim me partitë politike të hartoi përbërjen e qeverisë dhe programin e saj mbi bazën e disa drejtimeve themelore të propozuara në konsultimet ndërpartiake. 3. Antarët të qeverisë së re të shkëputen nga partitë përkatëse dhe të mos kenë të drejtën të formojnë parti dhe të kryejnë veprimtari partiake dhe elektorale. 4. Qeveria e re të mos ketë të drejtën e subjektit elektoral. 5. Të kryejnë zgjedhjet e reja në një datë përshtatshme në periudhën maj-qershor 1992. Bashkimet e sindikatorëve të pavarur të Shqipërisë rënë dakord që në bashkëpunim me qeverinë e re të garantojnë paqen sociale për të mos bërë grevë gjatë funksionimit të kësaj qeverie. Duke dhënë dorëheqjen e qeverisë, kryeministri Fatos Nano ndër të tjera tha: jam i ngarkuar nga qeveria të paraqes qëndrimin e saj unanim për sa vion, në pamundësi për të ushtruar detyrën si rrjedhoje mungesës së mbështetjes nga ana e forcave politike dhe e bllokimit të veprimtarisë së saj nga grevat,
të cilat nisën pa kaluar as 3 ditë nga marrja e votbesimit, Këshilli I Ministrave pranon të jap dorëheqjen. Qeveria kërkoi hapur bashkëpunim me të gjitha forcat politike e të sindikatave për të pezulluar grevat të paktën deri në fund këtij viti. Po me këtë kërkesë ajo ju drejtua edhe kuvendit, por nuk gjeti realisht përkrahjen e duhur. Jam I ngarkuar të lexoj një njoftim të presidentit. Pasi pranova dorëheqjen e kryetarit të Këshillit të Ministrave dhe u konsultova me përfaqësuesit e grupeve parlamentare e të partive politike, në bazë të nenit 28.6 të ligjit nr. 74/91, datë 29/4/1991, për dispozitat kryesore kushtetuese, vendosa që për të formuar qeverinë e re, të emroj në detyrën e kryetarit të Këshillit të Ministrave, Ylli Bufin, Presidenti I Republikës, Ramiz Alia. Të nderuar deputet, marrëveshja e re politike për krijimin e një qeverie koalicioni të stabilizimit të vendit është një zgjidhje e mençur e partive politike dhe e këtij kuvendi për kapërcimin e situatës tepër kritike që po kalon vendi ynë. Ajo përbën të vetmen alternativë për stabilizimin e gjendjes ekonomike, politike e sociale të vendit dhe për konsolidimin e zhvillimin e mëtejshëm të proceseve të demokratizimin dhe Shqipëri. Kjo zgjidhje u arrit edhe në sajt të angazhimit të bashkimit të sindikatave të pavarura dhe të konfederatës të sindikatave të Shqipëris për të ndërprerë grevat deri në zgjedhjet e reja që do të bëjnë mbas këtij viti. Më poshtë, kryeministri Ylli Bufi vazhdoi. Qeveria re e posa krijuar, të cilën nuk kam derin të kryesoj, në përbërjen e saj ka antar nga Partia e Punës, nga Partia Demokratike, nga Partia Republikane, nga Partia Socialdemokrate dhe Partia Agrare. Në bazë të propozimeve që I bëra presidentit, ai në mbështetje të paragrafit të 3 të nenit 33 të ligjit numër 7491, datë 29/4/1991, për dispozitat kryesore kushtetuese, vendosi emërimin e Këshillit të Ministrave të Republikës së Shqipërisë me këtë përbërje. Kuvendi I parë pluralist shqiptar vazhdon punimet për të kompletuar legjislacionin e shtetit juridik shqiptar.